Kam pir shumë kem bëc më mbaj, nuk më mbaj, tërdëbes më mbaj. Sot kam pir kem bëc më mbaj, nuk më mbaj, tërdëbes. A më rënel moj, me këtet kishe vajtur në Eurovision të shpëtonim të tërë, gjërë në jo. Besi qërban mirë. Na, na, o Fonci, o pa Fonci, ja, o Fonci, ja, vashë vlasë do thysh në i fener, do thysh në... Po qërë, lere se jam i raskapitur rej. O rej, po pse i raskapitur rej? Se shikon që vetëm për këndojmë, jam pir gishtat. A, i ka rënë fizarmonikës, a i shumë, për ti nuk diti pjesh, më Fonci. Kam komentua rej. Vazhdojmë prapti me ato komentet negative. Po normale, shaj ata që lavdëroj Ronelën, shaj ata që shaj Ronelën. S'po dhja sun të ashtë i qa shëndrimit të mbaj e rej. Orë Fonci, po ku e gjithë gjithë të mlef mërë vla. Po si komento, këta që lavdëroj në Ronelën i komento negativishti. Po, pa tjetër. Po, këta që shajnë Ronelën ti prapi komento negativishti sham dhe ata, ha? Lere besi se përveç se me këta jam acaruar edhe me një tjetë. Me këmë, orë Fonci? Ore, uacarova, për zotin, do vraz vete, nuk e dua jetën, sincerisht. Po kam bëllur komentet a i ledjoja i Arjan Çani ta, nuk e shaj do të të legeni. Dë gjok tu Arjan Çani, nëse u hudhë. U fondë që në iku dora më në farë, po qa bën më vla, po përte si do e ofendosht tjetër, si do e shasht tjetër. Mure ledjo, po qa i kemi u komentet? Arjan Çani, mirë që është besi. Për zotin, se do të shplaja, sincerisht. Oke, mërë Fonci, dakord, po prit. Po përse do të ashash, mërë vla, pëse së të deli keqa me Arjan Çanin? Po s'ka lenë drejt që shëjtan pastorve të mua s'më ka marrë s'më ka i dhërështrim farëri. Oke, zoti Arjan Çani, vëjnë thirje, këtu nga skena e Kosherës, të lutem, nëse ke ndo një karike ku ndo një iftuar nuk të vjen në ndo një emision, po e po i erdi ullim në prerun. Ja ko është Fonci, mere Fonci, nëzire Fonci. Plus që unë ullim dhe mbi fizarmonik. Ta shqipikta, e kishe me spond apo e kishe me ironi? Ironikisht me spond. Besi. E shepë si e kape direkte. Direkte, po më benave. E kishe me spond, bravo. Ore, zdi ka të shaj bre, disa ke që është bërë të regua. Dakort mërë vla, po pëse, po kaj shumë jeni ju mërë vla, që nuk ju dele keqa me Miletin, nuk ju dele keqa me ne mërë vla. Po, vetëm në palatin tim jemi tre, edhe katër në palatin për balë gjashtë, 7-8 aty në lokali lagjet 25, e 400 ane, jemi mbledhur tërë komentusat në një lagje rej. More, gjithë kjo negativitet mërë Fonci, po askeni me qëtë merë një mërë vla, edhe rini, shkuni mesaje ofenduse, dhe më dhënë figurave, si puna ime, si puna tjetërit, si puna tjetërit. Po lërë jo lafët. Po që janë ato komente për Fonci? Orej. Në populli s'ka bukt, hajti din me kostumë skin. Më mërzite, për zotin. Po këtë kostumin komente tonë ata kanë blerë, orej. Po si pa kem blerë komente të ju e mu këte kostume, këte kam blerë vetë. Po se di unë që ke blerë me lekë të YouTube-it. Klikimet kushti ka berë, unë e ata të lagjes. Ta shi nema kostume në këtë se kam në fejes. O Fonci se ka përrej. O Fonci se do prezentoj. O Fonci. O Fonci. Para se të mja përsh kostumin, do vejmë të dy në një lëndinë. Po. Do shtrijemi më kuris. E do shikojmë të dy djelin e do bejmë kusht e shtin më shumë. Qaj lojë më fundë. Dakor. Po mirë, okej, këta e bërë. Vetëm atë e lojë me kafshim në barkë më stalu. Aj, të të kafshojnë qikë se të kam qepë. Për zati, të dua shumë. Do të leon, do të leon në kafshosh edhe do të themu ku në kafshosh. Që që i këfonësit. Mirë pa.